Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, gjithë mëshirë shtyt mëshirë plotit. Vëllezër edhe motra nderuara që na ndiqni. Sot kemi kaluar nga pejgamberi Nuh alayhis salam tek një pejgamber shumë I madh, Ibrahimi alayhis salam. Një pejgamber I niveleve të jashtëzakonshme dhe sa herë që ne e përmendim atë, gjithmonë ka mësime të reja. Falenderojmë Zotin që na bëri përsëri pjesë të kësaj Këti emisioni që e kemi mbajtë këto ditë. Emisioni me fundit, si se thatë pak më parë, folim për Nuhun, a.s. Ndërsa tani, kaluam tek Ibrahim, a.s. Ibrahim, marë, që ta bëjmë me shkëmbim, ka një kuptim. Do të thot Ebun Rahim, do të thot një baba shumë I mëshirshëm. Nga më të mëshirshmit që pa historia botërore ka qenë pejgamberi Ibrahim, a.s. Si është kjo ishte për kufizim I emrit. Një titull shumë I rëndësishëm që mori profeti Ibrahim alayhiselam ishte si baba I profetëve. Po. Ça mund të cekim te kjo pjesë? Domethënë si mund ta kuptojmë këtë titull që mori? U quajt baba I pejgamberëve për shkak se nga dy bijtë e tij të famshëm, Ismaili dhe Ishaku, rrjedhin gjithë pejgamberët e tjerë. Pra si mund të themi, nëse bëjmë një hartë, është pejgamberi Ibrahim alayhiselam. I dashmi I Zotit. Ishte gjigant I madh I profecisë, I pathyeshëm dhe I paimagjinueshëm besim. Një kolloz I madh I devotshmërisë, përkushtimit, dashurisë të madhit Zot. Ibrahimi kishte dy fëmijë, Ismailin edhe Ishakun. Nga Ismaili rrjedh pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam. Nga Ishaku rrjedhin gjithë pejgamberët e Ben Israilve. Duke vazhduar Ishak, Jakub, Yusuf, Musa, Harun, Yahya, Zekeria, Dauti, Sulejmani, me rast, gjithë pejgamberët që përmenden edhe s'përmenden Kurani famlart. Duke qenë se rrjedhin në hartën e madhe të pejgamberllëkut, rrjedhin nga Ibrahimi alayhiselam, u quajt babai I pejgamberëve. Kjo është arsyeja. Shumë interesant. Ideja është që siç e tham, profeti Ibrahim ka një lidhje trashëgimore me profetin ton alayhiselam. Patjetër, nga Ismaili. Nga Ismaili, përmes birit të tij. Pyetja është, që besoj që është interesante edhe për dëgjuesit, e do t'i lutesha gjithë ta shpërndanin live-in, që të përfitojmë gjithë edhe ato që nuk janë duke na ndjekur për momentin. Ta shpërndajmë të mirën. Ta shpërndajmë të mirën në këtë. Që ta dëgjojnë se kanë shumë nevojë në fakt gjithë vëllezër motra të nderuar në Facebook, në Instagram, në TikTok, t'ia japim lajmin gjithë atyre që nuk I ka shkuar. Kush është pejgamberi I madh Ibrahim alayhiselam? Po. Pyetja është, profeti jon Muhamedi alayhiselam A ka patur në një rastin të takoj balë për balë Ibrahimin a.s. Në dimensionin normal, ka qene pa mundshme. Për shkak se largësia midis pejgamberit a.s. Ibrahim dhe pejgamberit Muhammed a.s. ka qene mira vjetë. Pra në hargun kohor, ka qene shumë largë. Në fakt, pejgamberi Ibrahim filloi të përmendet në Kur'anin famlart kur I zbritë Muhammed Mustafas, cilësit, vlerat dhe historinë e jetës tij. Dhe pejgamberi deri sa ka shkuar natën e Miraxhit, vetëm ka lexuar Kur'an për pejgamberin Ibrahim. Në natën e madhe të Miraxhit, kur pejgamberi alayhis salam e ftoi Zotin e gjithësisë në audiencën e tij të madhe ynore, në qiellin e 7, në qiellin më të lartë, thot shkova me Xhebrail Leminin dhe trokitëm në dyert e qiellit 7 dhe engjëlli I cili kishte portat e mëdha të qiellit 7 pyet kush është tha Xhebrail Lemini tha ke shoqërues tha Muhammed Mustafaja Muhamedi I zgjedhur I Zotit ai tha që është dërguar shpallja po mirë se erdhët dhe thot sapo hym në qiellin e 7 shikoi thot një njeri që më ngjante mua shumë I mbështetur në Beitul Ma'mur Beitul Ma'mur Si që është qabja madhnushme në tokë, është bejtul ma'mur në qelin e 7. Thot pejgamberi jon a.s. në këtë gjami, po themi, po shumë e madhe, hynë gjdo ditë 70.000 engjëj, dhe nuk dalin deri sa të bëhet dita kiametit, rinë brënda dhe adhurojnë Zotin. Prandaj vëllezër dhe motra nderuara që në ndiqni, 70.000 engjëj hynë dhe nuk dalin deri sa të bëhet kiameti, s'ka I madhi Zot nevoj për njerëzit të adhurojnë. E kam pyt, thot Xhebrail Leminin, Kush është? Dhe ai thot më ngjante shumë, pra ngjajshi me njëri tjetrin shumë. Dhe Xhebrail Lemini I ka thonë babai yt, pra se rrjedh nga Ismaili, Ibrahimi.
Ibrahimi a.s. ndryshe nga pejgamberët e tjerë, ka thonë, mirë se erdhe profeti mirë, mirë se erdhe birë. Mirë se erdhe pejgamber i mirë, mirë se erdhe birë. Nderi madhë të është dhënë, ti e djeli ynë. Vetë pejgamberi, në qëfë se kujtoni rasi kaloi, tha, Musaj ka qajtë. Se tha, ky person, ky pejgamber do ketë më shumë pasus se sa unë. Pra jo gara, kush do ketë më shumë pasus për vebrat mira. Kurse Ibrahimi a.s. ka thonë, mirë se erdhe profeti mirë, mirë se erdhe birë, deri madhë të është dhënë, pra këtu ku po vjen dhe ku do shkosh, ti e djeli ynë. Dhe kanë shkëmbyu selam. Një pyetje tjetër shumë interesante që besoj ishte mirë të e zavroshim, është që përse profeti Ibrahim në qiellin e 7? Sepse siç dihet qielli i 7 është qielli i fundit. I ka përmend i madhi Zot në Kur'anin famlar 25 pejgamber nga 124.000. Nga këto i kanë dha 5 më të mëdhej të 25-ve. Nuh a.s. që ne folëm, Ibrahimi, Musaj, Isaj, Muhammed, Mustafaja. Ibrahimi a.s. me pejgamberin tonë, nga 5 janë 12. Dhe për këtë arsye, nga pejgamberet që ka taku në qëllën e 7, ka qenë ai që ka qenë më i devotshmi dhe i dashur i Zotit, Ibrahimi a.s. pa e kujvok. Dhe i meritushëm totalisht. Thojnë, ishte i mbështetur në Bejtul Maamur, si qetësi që i kishte dhënë i madhi Zot, për shkak të shumë sakrificave që i kalojnë tokë, që ne do t'i përmendim gjatë historisë. Atëherë, një tjetër, besoj një pikë interesante gjatë natës madhe të Miraxhit, është që profeti takoi shumë profet. Takoi domethënë profetët më për disa prej mëdhejve. Për katës, po. Profeti Ibrahim, kur e përshëndeti, i tha dhe diçka që profetët e tjerë nuk ja thanë. Po, është e vërtetë. Tani, gjë duhet të theksojmë. Pejgamberi Muhammed a.s. kur ka bërë natën e Miraxhit, Zoti i ka bërë në agendën e madhe hyjnore të udhëtimit, të takoj ato pejgamber që kanë qenë më të domozoshëm t'i takoj. Për shembull, ka taku Isajin a.s. Jezusin, sepse kishte lidhje me kristianët. Ka taku Jusufin a.s. sepse kishte shumë përngjasim në jetën se si do u bënte. Ka taku Musajin a.s. sepse ai hoqi shumë me popullin e vet, siç do hiqte edhe pejgamberi Muhammed dhe me radhë. Dhe kur erdhi çështja, një nga ato më të mëdhtë që takoi ishte edhe pejgamberi Ibrahim a.s. Gjithë secili prej tyre dha mesazh, qoftë me një selam, qoftë me një pritje të mirë me radhë, kurse Khalilullah, i dashmi i Zotit Ibrahim a.s. ka dhënë një mesazh të mrekullueshëm. Në kohën që pejgamberi a.s. do të vazhdonte për Sidretul Muntaha, i ka thënë: "O Muhammed, jepi muslimanëve dhe muslimaneve selam." Pra thuj kur të shkosh selamu alekum dhe kjo është për gjithë musliman derisa të bëhet fundi kësaj bote. Derisa të shkatrohet kjo botë, derisa të bëhet kiameti. Ka thonë, tani, Zoti i Gjithësisë në Kurani famlart, po edhe në gjithë librat e tjerë, edhe në veçanti pejgamberve ja ka mësuar që gjoja më e shtrenjtë që Zoti ka përgatitur për njerëzit është xhenneti. Dhe gjoja më e keqe që mund të psoj njeriu është zjarri i xhenemit. Për këtë arsye, Ibrahimi a.s., i cili jetoi në zemër të thellë, dëshirën për të bënë nga banorët e xhennetit dhe do të jetë nga gradat më të larta të xhennetit, i ka thonë: "O Muhammed, jepi selam gjithë muslimanëve dhe muslimaneve. Dhe thuaj që toka e xhennetit është shumë pjellore. Uji i tij është shumë i freskët. Mrekullitë në të janë të pafundme. Let shtojnë përmendjen e Zotit sa më shumë, thojnë la ilaha illallah, Zoti është një dhe një vetëm, thojnë subhanallah i patmetash, Zoti i gjithësisë, thojnë sa më shumë elhamdulillah, falënderimet i takojnë të madhit Zot, thojnë sa më shumë Allahu ekber, Zoti është më i madhi, gjithë janë të vegjël." Dhe ka dhënë këtë sinjal që o musliman dhe muslimane të ndershme, pra ja u bof Zoti mbar gjithë mirat e kësaj bote, po mos harroni kurrë që duhet me fitu xhennetin e përjetshëm. Kjo ka qenë mesazhi që e ka dhënë Ibrahimi a.s. dhe tani ishte në Bejtul Maamur, ishte afër xhennetit e kur don patjetër që shkon në xhenet dhe ishte i sigurt për shkak të atyre që kaloi. Po është një pejgamber shumë i madh dhe un po doja që të fillojmë edhe të shohim se çfarë ka bërë ai në jetën e vet. Besoj se do ishte mirë që ta bëjmë pak më të prekshme. Të lexonim disa ajete në arabisht. Po, Abdu, ajetet e surës Merjem. Ibrahimi a.s. përdoret në përmendet në shumë sure, po nëse ka mundësi vëlla, ato të surës Merjem janë të shkëlqyeshme. Jemi tek ajeti 41 për gjithë vëllezërit e motrës. Ajeti 41 i surës Merjem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا Shumë mirë, Zoti ta shpërbleft dhe këtu donim që të ndalonim. Vëllezër, motra nderuara që na ndiqni në Facebook, në Instagram, edhe në TikTok, gjëja parë që mund të bëjmë më e mirë dhe ju që na ndiqni shpërndajeni ta dëgjojnë sa më shumë historinë e Ibrahimit alayhis salam. E dyta, Abduj recitoi nga sure Maryam. A dini kush është sure Maryam? Duhet ta dim këtë informacion. Është sure Marie. Maryamja apo Maria është nëna e Isait ose Jezusit. Sepse i madhi Zot nuk i ndau njerëzit arab, izraelit, shqiptar, amerikan, turk, europian, jo. I madhi Zot tha më i miri ndër ju është ai që është më i miri edhe është më i devotshëm. Për këtë arsye nuk është për tu parë dhe nuk është për ta konceptuar që në Kur'an folet vetëm për atë që është arab apo për atë që është shqiptar. Maria apo sure Maryam është nëna e Jezusit. I femër e jashtë zakonisht e devotshme, një nga katër femrat më të devotshme që pa historia njerëzimit, dhe Zoti Gjithësisi don gjithë njerëzit e devotshëm dhe të mirë, dhe e ka emërtuar një sure të Kuranit famlar, sure Maryam ose sure Maria. Këto ajete që i lexoi Abduj Marv, e fillojmë edhe shikojmë se sa i madh. Unë ju garantoj për i gjë që qoftë ju kujtohet Nuhu si e thriste popullin, tani do dalim se si Ibrahimi në mënyrë shkëlqyeshme i thret babain edhe popullin e tij në rrugën e Islamit. Atëherë jemi tek ajeti 41 i surës Maryam. Me emrin e Zotit Mëshiruesit Mëshirbërësit. Përkujtoju në libër Ibrahimin. Ai vërtet ishte shumë i drejtë dhe pejgamber. Kur babai të vet i tha: "O baba im, përse adhuron atë që as nuk dëgjon, as nuk sheh, as nuk e asgjë prej ti? O baba im, mua më është dhënë nga dituria çka ty nuk të është dhënë. Andaj më dëgjo, se unë të udhëzoj në rrugë të drejtë. O baba im, mos adhuro djallin, sepse djalli është kundërshtari mëshiruesit. O baba im, unë kam frikë se do të godet në një dënim prej të gjithë mëshirshmit e do të jesh shok i djallit." Baba i tha: "A ti Ibrahim i refuzon zotat e mi? Nëse nuk ndalesh, unë do të gurzoj. Ndaj largohu prej meje për një kohë të gjatë." Ai Ibrahimi i tha: "Qofsh i lirë prej meje. Unë do t'a lutë Zotin tim për të të falur ty, pse babai ishte kujdesshëm ndaj meje." Tani, gjoja parë, po ta përkthesh Marv original, ajo ja ebeti, sepse në arabisht është ebi, ja ebi, o babai im. Kurse Ibrahimi alayhis salam e thirrte babain e tij që në fakt
ishte jo vetëm adhuronte idhujt, po I krijonte dhe I ndërtonte vet. Kjo se ndaloi Ibrahimin alayhiselam që ishte djalë I ri, shumë I devotshëm dhe I sinqert. Ti thoshte jo baba im, po sipas përkthimit origjinal është babush im. Ne kemi shqip në formën ledhatuse, në formën me dashuri, thoshte jo baba im, po o babush im në sensin që të gjente fjalën më përkëdhelse, më të sinqert, më të bukur që babai vet ja pranonte atë që po I thoshte. Dhe po ta shohësh Marvi thot pse adhuron atë që nuk dëgjon, nuk shikon, nuk mendon, zbon as dëm as dobi. O baba im tha mos e ndiq rrugën e djallit mallkuar, sepse ato që ndjekin rrugën e djallit, ato e kanë shkatruar veten e tyre. Dhe filloi të flasi me një logjik shumë të pastër babait tij. Por gjithmonë duke zgjedh fjalët më të mira, duke zgjedh fjalët më përgëdhelse, sepse vëllezër dhe motra nderuara që na dëgjoni, nuk do të hysh asnjëherë në zemrat e njerëzve. Nuk do të dëgjojnë as I fjalë të besimit që ti don t'i thuash. Dhe në qofë se I thua to si perla dhe I nxjerr nga goja jote. Në qofë se fjalët e tuaja nuk do të jenë të buta, të dhëmshura dhe dalin me dashuri. Vetëm këtë formë ka mundësi që ai I cili po të dëgjon ta kuptojë dhe ta pranojë fen e bukur islame. Dhe I thot Marv që duhet të udhëzohesh jo se në fakt kur flet me babain, duhet babai ta mësoj fëmin. Kurse këtu ishte fëmia duke I dhënë një sugjerim edhe një këshillim babait. Pra është e rëndë sepse babai gjithmonë duhet të këshillojë dhe nuk e pranon këshillin dot nga fëmia aq kollaj. O babai thot, lutem. Për çdo gjë të kësaj bote kam dëgjuar. Vetëm për këtë gjë më dëgjo mua. Për shkak se I madhi Zot më ka dhënë dituri dhe informacion që e kam më të madh vetëm këtë çështje se edhe ofendohet, duhet të kesh jo vetëm me babain, por edhe me një person që është më I madh në moshë. Nga natyra njerëzore është një që është më I madh në moshë ka shumë vështirë të pranojë një këshill nga një që është më I vogël, sepse I duket si ulje. Por Ibrahimi me shumë edukat I thot baba nuk po të mësoj, po vetëm për këtë çështje I jen gabim se idhujt nuk duan adhuru. Duhet adhuru krijuesi I qiellit dhe I tokës, dhe ai më ka informuar mua për disa gjëra që po t'i them ty. Dhe I thoshte babush im, po ta shikosh në të gjitha ajetet pse? I madhi Zot ka thon Kur'anin famlart, respektojeni maksimalisht prindrit. Dhe kur ato janë jo besimtarë se I shoqërojnë Zotit shok. Ai shumë të kujdesshëm. Dhe sot fatkeqësisht ka humb. Ai shumë të kujdesshëm kanë qenë njerëzit e dijes dhe të devotshëm. Musliman me prindrit sa dhe kur ishin në nivelet më të larta dijes ato të autoritetit, autoriteti atyre ishte zero para nënës dhe babait. Është jashtëzakonshme se si Imam Shafiu I dietar I madh, një nga katër shkollat juridike islame. E thoshte nëna, ajde të hajmë bukë, tulemi për ushqim. Edhe ja thoshte nëna, shko të ulte. Edhe nëna fillonte të hante ushqim. Imam Shafiu hante. Edhe sa I bonte çudi. Kur mbaronte nëna, fillonte Imam Shafiu hante ushqim. Dhe ajo e pyeti. I tha u bir. Po kur the bir, bir që gjithë bota merrte mend. Imam Shafi, një nga dietarët më të mëdhej të botës islame të 1444 vjeçarit. Tha u bir, unë të ftova të hajmë ushqim. Unë hëngra, ti s'hëngra, sa mbarova unë, mendova se s'ke oreks, ti fillove të hash. Po nëna ime tha, kisha frikë se mos merrja ushqim kur ti po merrshe dhe unë të merrja atë që ti e don dhe e pëlqen si ushqim dhe do ishte katastrofë ta merrja unë para teje, ta haja unë para teje. Kështu kanë qenë njerëzit e dijes edhe njerëzit e devotshmërisë me raport me nënën dhe babain. Sot fatkeqësisht kjo ka humbur. Tri dhe treja se shumica atyre që na ndjekin rrjetet sociale janë tri dhe treja. Mos e bën këtë gabim. Pejgamberi alayhiselam ka thonë kënaqësia e Zotit është kënaqësia e prindërve. Hidhrimi I Zotit është hidhrimi I prindërve. I tha ieri dietar njëri që I kërkoi sugjerim, tha po të them mos bëhatë veprim që ti zhvlesoj gjitha veprat e tjera. Tha kush është ai veprim që më zhvlesoj gjithë veprat e tjera? Tha të mërzitesh nënë e bab, të hidhërosh nënë e bab. Pejgamberi ka thonë kënaqësia e Zotit është kënaqësia e prindërve. Hidhrimi I Zotit ke hidhrimi I prindërve. Ti mund të bësh shumë vepra, por nëse ti hidhro prindrit, Zoti është hidhur nuk vlen as I vepër. Kujdes. Në emër të Zotit, ai I cili e respekton nënë e bab, ai I cili thot fjalë sa më të mira dhe të buta me nënë e bab, nga herë trind kanë turp. Ose është kthyr në mod që I riu flet me arrogancë, nuk I folet nënës e babës me arrogancë. I folja e ngreti zërin,
ndaj babajt. Edhe një menqër që ishte aty, tha, i bërtit i babajt, i ngriti zërin, foli rënd, edhe i tha një menqër që ishte aty, tha, mos i fol me fjalë të larta e të rënd, tha, ati që të kam sut flasësh kur ishe i vogël. Prandaj, Ibrahimi a.s. ishte edukuar me mësimet islame. I madhi Zot e kështë e bërë pejgamber dhe e kështë e mësuat e qyri. Në moshën që po flasim është mahnitshme, në këte moshë që po flasim që po të regojmë si i folët e babëzet, ka qenë 18 dhe 20 vjeç. 18 dhe 20 vjeç i ka pasradit ka që bukur fjalët. Dhe nuk e thoshtë o baba, po i thoshtë ore babush, më dëgjot lutem, vetëm për këtë gjë se ti tjerët i di më mirë se sa unë, vetëm për këtë më ka informu i madhi Zot, më dëgjot lutem se ato idhuj që po i ndërto vetë, edhe po i adhuron, ato kam për të shkatru se janë rruga shejtanit mallkum. Tje lexove marë, babaj i ndikum nga koha, njerëzit adhurojshin idhuj, njerëzit nuk e besojshin Zotin e qeve dhe toga, se këshin harua të ishin bo toksor, ishin bo materialist, edhe idhuj t'i këshin këthyn interesa festas që fitojshin para. Dhe baba i vetë, kur filloj Ibrahimi t'i flasi familjes, gjdo kush që donë shpërnda islamin, duhet t'a vazhdoj nga familja. Fillon ke familja, vazhdon ke familja, pas taj në mënyrë graduale del ke shoqëria. Dhe Ibrahimi a.s. me këto mësime ka ecë dhe e filloj me babajnë, me nënën, me tafërmit e ti. Baba i vetë indikuar shumë, nga që i ndërton të idhuj dhe vetë kishtë edhe interesa monetare, i kthehet me i gjuhë të mërësisht të ashpër. Mund t'a lezosh marë, apo nuk e kemë aty? Nuk e kom pëndoshat të ndërruja po, vetëm pak urdra. Për të bëj një pyetje interesante për këtë që po folim. Po. Atëherë pam që babai u kthy me një sjellje shumë do të gurzoi tha. Aktualisht kjo ndodh edhe sot. Për shembull kemi pas kemi dëgjuar shumë raste që vëllezërit e motra na shkruajnë nuk po falemi dot, prindrit nuk na lejojnë, kanë shkuar dhe deri në ofendim. Po. Si mund ta lidhin domethënë këtë pjesë me pjesën siç u përgjigj Ibrahim babait tij? Po, të me thonë drejtën, gjithi kemi kaluar, edhe disa gjëra nuk i vem dhe faj, sepse i pjesë e atyre që janë mosh më e madhe, edhe kanë kaluar në komunizm dhe nuk i kuptojnë. Për shembull, kemi pasi rast brënda njerëzve tafërt që desh dvej shamin, edhe nana i tha, po vune shamin, unë do hidhem edhe do bëj vetvrasje. Edhe i erë, dy erë, tre erë, pes herë, nuk pa vend të shamin, sepse pasaj erë në 10 e vendosi. Kur e vendosi, as nëna su hudh, shamia vazhdoj, nëna e kuptoj, jeta shkoj për para. Dhe ka paragjykime, po sot shëqëria është bërë më e hapur. Sot shëqëria, gjithë se cili ka drejt boj atë që dëshiron. Dhe prindrit, do t'jen të kujdesshëm, mos ndalojnë fëmijët e tyre në veçanti, kur është fjala për besimin dhe mësimet e Zotit Gjithësisë. Ibrahimi a.s. mori kundështim të rrept nga babai. A i tha, o Ibrahim, që ofse vazhdon dhe i jertë ma përmëndër Zotin që më thua, dhe më thua që adhurimi i idhujve është gabim, unë do të gurzoj. Tani ka tri që i kam prindrit dhe mund t'i flasit diçka për besimin. Si i foli Ibrahimi a.s. mas i tha babaj, do të gurzoj, mos dëgjoj fare më ta përmëndër Zotin. Diktatur në familje, kjo është diktatur. Mos e përmënd fare Zotin, se po e përmënd të gurzoj. Fmi zeti tha kështu. Ibrahimi a.s. i tha dy gjëra. Selamun alejk, paqja e të madhit Zot qof me ty bab. Unë tha do t'i lutem Zotit për ty të tutzoj. Se ti më ke rritur mua me sakrifica dhe më ke dash. Kaq. Sa do të sillet keq babai dhe nëna me fmin, fmija asnjëherë s'do të harrojë që sa ka arrit të rritet, meritat i ka nëna dhe babai. Dhe Ibrahimi a.s. dha dy gjëra edhe i këshill. Tha, paqja të qofë me ty bab, do lutem për ty Zotit të udhëzoj, s'ta haroj kur që më kerit. Qësa njëri i but, i dhemshur, i dashur dhe i logikshëm. Sot përshon ka fëmi që për i fjalë më umërzit me prindin, një haro gjitha që ka bonon e bab, gjinafi mab. Ibrahimi a.s. me gjithë si i tha të gurzoj, tha s'ta haroj bab, se ti edhe nëna më keni rrit. Për në këte prizëm, edhe të rritë e sotëm që mund të kene në i keqkuptim me prindrit, që mund të i thojnë diçka për besimin, me butësi, me edukat, duhet t'ja shpjegojnë edhe t'i tregojnë që nuk kemi të bëra zgjë të keqe, po bëjmë vetëm diçka të mirë që Zoti e don, edhe Zoti është ai që e kontrollon gjithçka dhe të beqaton këtë botë dhe në botën tjetër. Po, Ibrahimi a.s. ka qenë i butë, i dhëmshur,
tmerrsisht i edukuar dhe jashtëzakonisht i mençur. Katër gjëra që duhet i ketë çdo musliman. I dhëmshur, i butë, tmerrsisht i moralshëm, jashtëzakonisht i mençur. Është këto që po i themi i ka bërë në moshën 18 deri 20 vjeç. Por kemi me popullin. Pra mbasi kalojmë me babain edhe me nënën, pastaj i qanë të zemra Ibrahimit a.s. se si populli do udhëzohej se edhe ato adhurojnë idhujt. Atëherë se ato janë sure se mbija, nuk e di a ke shku ke sure mbija. Je aty. Po te ajeti 51. Shumë mirë. Ti lexojmë pjesë edhe pastaj shpjegojmë se ta bëjmë. Ajet mas ajeti. Atëherë me emrin e Zotit mëshiruesit mëshirbërësit. Ajet mas ajeti, ajet ne e shpjegojmë. Okej. Ne i dhamë Ibrahimit herët të mbarën, sepse ne e kemi njohur mirë atë. Ne i dham herët të mbarën Ibrahimit. Pse thot ne e kemi shpjegu? Se ka disa që lexojnë ne edhe thonë një zot thot ne. Sepse në gjuhën arabe, kur një person, apo i qenje si i madhi zot, thot ne dhe është një, të regom madhështi. Si që kemi në gjuhën shqipe që është një person, ti i thua ju, në fakt është në shumës, të regon respekt. Çdo gjuhë ka rregullat dhe specifikat e veta. Ne ja dham të mbarën Ibrahimit, kur ishte i ri, se ne e njohëm mirë atë zemrën e sinqertë ja pa Zoti dhe ja dha udhëzimin që kur ishte i ri. Këtë po thoja unë, në këtë ajet, komentuesit e Kuranit thojnë, ka qenë Ibrahimi a.s. 18 deri 20 vjeç. Ajeti 52 thotë, kur ai, babai dhe popullit të vetë u tha, që janë këto statuja që ja dhuroni, ata thanë, i gjetëm të parë tanë që po ja dhuroni. Mbasi sugjeroi babait, edhe nënës, edhe familjes, edhe të afër me prafisit, kjo është obligimi parë që ne kemi mbasi i udhëzohemi vetë. Pastaj, duke qenë se ishte i udhëzuar nga Zoti dhe i drejtuar, pejgamberët kanë pas më shumë obligim se sa njerëzit e zakonqëm. Kaloi ke populli dhe i tha, pse adhuroni ju idhuj që nuk dëgjojnë atë që i tha dhe babait vetë? Nuk dëgjojnë, nuk shikojnë, nuk bëjnë dëm dhe dobi. Përgjigja e poplit, është përgjigja që më neglizhente dhe më mashtruese që ekziston. Kështu i gjetëm gjeneratat përpara, njëjtën gjë po bëjmë dhe ne. Dhe i bin shkurt. Siç tham në një temë që ishim duke folur, tham për xhajin. Pejgamberi i tha, o xhaxha im, se më ke respektuar, më ke mbajtë, më ke mbrojtë. Thuaj la ilaha illallah. Edhe unë do ta kem argument ditën e gjykimit që të them, të paktën të besoj o Zot, përmendi që je një dhe një vetëm. Dhe i tha e Bugjeli, i shkoj dhe i tha, mos i haro të parët, pra babajin, gjyshin, ato kanë pas adhurimin e idhujve, mos ndrysho, dhe nga sedra dhe nga kjo edukat që kështë marrë, si populli Ibrahimi tha, unë që ndrojnë fene e të parëve. Dhe nuk e tha la ilahe illallah, i njëti koncepti mbrapsht që bonte edhe vazhdoj me gjajën dhe ka dhe disa sot që janë diku nga komunizmi dhe fatkejsisht, sa do që t'ja shpjegosh islamin, ato thojnë, kështu jemi edukuar dhe kështu do qëndrojmë. Komplet arsyetimi pa përgjeshëm. Ajeti 54 vazhdon dhe thot, a i u tha, edhe të parët tuaj edhe ju, qartë ishte të humbur. Ibrahimi a.s. 18 dhe 20 vjeç, drejt para poblit, ose një pjesët mirë të poblit, duke bisedu i thot, ju dhe të parët tuaj qartë dhe se ishit në humbje. Ku e gjente kjo djalë i ri këtë fuqi, këtë besim, këtë të folur drejt për drejt, pa e kujvok pa frikë. Mbështetja ke i madhi Zoti qofshin falë. Thojnë ulemat dhe dietarët e islamit. Ibrahimi këto vepra dhe këto fjalë të vishme që po thot, i ka bërë në një moshë shumë të re. Thojnë, mbas Ibrahimit a.s. që ishte 18 deri 20 vjeç dhe i bënte këto veprime, asnjë i ri që është 18, që është 20, që është 22, që është 24, që është 25, po themi 30, nuk ka argument që të thot, nuk janë kushtet me besu dhe unë ose besoj ose jam besimtari dobët. Lexoj Ibrahimin dhe nuk kam më justifikim mbas kësaj. Gjithë populli zbesote, gjithë adhurojshin idhujt, kurse ai vazhdonte të tiftonte në fenë të madhnushmit të Zotit. Atëherë, ata thanë me gjithmonë ke apo mos po tallesh. Ndërsa ai tha, jo, për Zoti juaj është Zoti i qeve dhe i tokës. Është ai që i krijoi ato, ndërsa unë jam dëshmues për këtë. Pasha Allahun, po sa të largohen ju, unë kam për t'ja bërë ato që duhet statuajve tuaja. Ibrahimi a.s. këtu dali në pat dy koncepte. Koncepti par, mos e haroni kur,
njerëzit që nuk besojnë, ose njerëzit me një kulturë në nivelin e normales, sa më shumë që ti e ngren nivelin e bisedës, ato nga që nuk e përballojnë dot e ulin. Kur të flasësh për besimin, vëlla dhe motër, të begatoft i madhi Zot, mos fillo të flasë për shemb, pse mani shamin ju goca? Pyet një orë, nuk kemi të fol për shamin. Çaj tha Ibrahimi alayhiselam, nuk filloi biseda jo po kështu të vogla. Tha, Zoti juaj është Zoti i qiellit dhe i tokës. Ktu fillo biseda. Hajde të bisedojmë kush e krijoi tokën, kush e krijoi ekuilibrat, kush e krijoi diellin, kush e krijoi hënën, malet, kodrat, detet, oqeanet. Hajde të flasim për galaktikat dhe të flasim për këtë univers. Ka autor apo s'ka? Jo po ju shamiat i vendit, nuk po flasim për shamiat. Jo po kur hyni në xhami, pse është mohabet shumë i vogël. Kto janë detaje. Ne po flasim për esencën. Ti beson apo unë s'besoj? Kush e krijoi universin? Zoti juaj nuk mund të jetë i tha Ibrahimi një statuj. Zoti juaj është Zoti, domethënë e ngreti nivelin dhe realisht është një nder i madh të besosh që Zoti i vërtetë nuk është një statuj, nuk është paraja, nuk është pushteti, nuk janë qefet e kësaj bote, po Zoti i vërtetë që krijoi gjithçka dhe është shumë i mallnushëm dhe i pavdekshëm, është Zoti që krijoi qiellin dhe tokën. Prandaj i tha, unë shikoj që ju zdoni të besoni, ja u tregoj unë formën se si të bindeni. Edhe i bëri ato cop-cop. I goditi pra idhujt dhe i bëri thërmi. Përveç një më të madhës që e kishin ata dhe me shpresë se ati do, ata do t'i drejtohen. Qa bëri tani? Ishte një fest që kishin poplive. Festa e çmendur e adhurimit idhujve. Këtyre idhujve që në fakt ato priftrind apo ato që drejtonin këtë kult e kishin për interesa. Se kur vite dita e festës çojshin njerëzit dhurata dhe gjëra dhe ato ishin të knaq. Ato se kishin se i besojshin që janë zotra, kishin interesa për i tyre. Dhe Ibrahimi a.s. e dinte që populli do dilë i gjithi, do dilë si për po themi ditë Bajramit, jeti vend jashtë qytetit që njerëzit do dalin me fal Bajramit. Ishte festa atyre. Dhe Ibrahimi a.s. i thot babaj, çoj të vish dhe ti. Dhe Ibrahimi a.s. thot, inni sakim, unë jam sot i smur. Si shte smur. Dhe populli del për ta festu dhe u zbras qyteti, edhe ajo vendi ku ishin idhujt, ishte bosh, dhe ai ka borë, se ti e ledzove marvë, ka marrë një gjë të fuqishme dhe i ka godit shumë idhuj që ishin aty. Një nga një dhe i thynte dhe i bënte thërmi. Jo të thyme vetëm, po i bëri thërmi fare, që ato mos kishin mas një vlerë. Por, ne thamë, ishte i dhëmshur, i but, jashtë zakonisht mërsisht i edukuar dhe jashtë zakonisht i mençur. Qëfar bëri? E din të reagimin e poplit dhe i thyu gjitha idhujt dhe në krye ishte një idhuj i madhë, ata e la. Dhe këtë gjën që i goditi i idhujt, ja la afër i idhujt të madh dhe nuk e thyu. Kur u kthye populli dhe i pan idhujt, ata than: "Kush e bëri këtë me zotat tan?" Ai na që nga kriminal. Ato tani e kishin traditën që do ta bonin ritin jashtë qytetit dhe do vinin tani tu bekonin ke idhujt. Dhe fillojnë hyn ato klerikët e parë, fillojnë hyn dhe populli dhe nuk e besuan çfarë kishte ndodhur. Zotrat e tyre të rrejshëm, tashmë këshin marë formën që meritonin, ishin bërë pluhur. Dhe ato thanë, këtë gjë e ka bërë vetëm një njëri që është kriminel. Pastaj thanë, kemi dëgjuar për një djalor që i përqeshte ato, të cilit i thërrasin Ibrahim. Disa që këshin bisedu me Ibrahimin dhe i dishin mendimet dhe ishin ka ajeti që vijoj pak më lartë që i thoshte Ibrahimin do t'ju tregojun se ç'do bëj me idhujt, thanë kemi dëgjuar për një djalë të ri që quhet Ibrahim, ndoshta ai e ka bërë këtë vepër kriminale. Ata thanë, silleni atë këtu në sy të njerëzve që ta shohim dhe ta dënojmë. Jep urdhër i pari atij vendi, Nemrudi, dhe i thotë gjejeni ku është ky djalë i ri Ibrahimi, silleni dhe ta bëjmë shembull. Kur ta sillni, shtyreni, ofendoheni, zvoglojeni që kur të hyj këtu të jetë i mbarum. Thjesht, vetëm të flasim dy fjalë dhe ta dënojmë atë si nuk kemi dënuar asnjë tjetër. Edhe i thanë, a e bëre ti këtë me zotat tanë, Ibrahim? A i tha, jo, për atë e bëri i madhi i tyre. Ju pyetini atë nësa ata janë që flasin. Këtu shpalos e vërteta. Ibrahimi a.s. e kishte me plan. Nuk e kishte lënë pa qëllim idhullin e madh. Dhe ato e, në mesin e poplit, tani donin, ta turpronin, ta gjukonin shpejt dhe ta ekzekutonin. Dhe i thanë, o Ibrahim, a ti e bërë këtë me zotrat tanë, nuk është problemi se Ibrahimi a.s. kështë frikë me thonë që unë e bëra, sa ajo ishte e kuptushme, por donëte që t'ja iqë të besimin e kotë
për të besu Zotin e qejve dhe tokës. Dhe çfarë i thot? Pse e kështelon idhullin e madh? Për t'i tregu që qoftë këto që u bën pluhur, qoftë ky që e keni akoma siç e keni adhuruar deri sot janë të pavlerë. Dhe i tha, këto idhuj që janë bërë pluhur, unë e shikoj atë që i ka goditur është afër idhullit të madh. Ja ku e keni Zotin pyeteni? Ju kur doni përgjigje nga njeriu që quhet Ibrahim, ja ku e keni Zotin e juaj? Edhe merrni përgjigje. Drejt. Dhe ato rrishin duke fatë, edhe se pyetshin dot sa i spërgjigjej. Edhe vazhdon ajeti më poshtëm dhe thot, ata u ndalën e u menduan me veten, dhe dikush nga ta tha, vërtet ju jeni mua ata të gabuarit, pse adhuroni gjëra të kota? Desh Zotin në fillim, kur Ibrahimi a.s. i tha, ja ku e keni idhullin kryesor, pyeteni. Ato u menduan dhe këto që ishin drejtuesit e ati kulti, u vequn dhe fillun të mendojnë. Dhe një pakic për i tyre, ka thonë, ore, djali ri, në këtë çështje ka drejt. Më duket se thamë për atë që është kriminel, po që kemi ne të pa drejt. Në qofë se ky i madhi që këtu nuk është dëmtuar, do ishte Zot, minimumi do t'i mbronë dhe këto. Po mirë që si mbrojti Zotra që ne i besojmë, po të pak të në shpjegoj, pa i as nuk fletë. Dhe Ibrahimi a.s. i kështë thonë, mos adhuroni Zotra, që as nuk flasin, as nuk dëgjojnë, as nuk shikojnë, as nuk bëjnë dobi, dhe as nuk bëjnë domë. Prandaj, i madhi Zot i vërtet i qejve dhe i tokës i qofshim ati falë, që nga Ademi a.s. me Shithin që kemi folë, me Idrisin që kemi biseduar, me Nuhun a.s. gjithmonë i ka folë njerëzimit në përmjet librave të shenjtë dhe pejgamberëve. Ky ishte dallimi midis idhujve që nuk flasin dhe nuk bëjnë as dëm as dobi, dhe Zoti Gjithësisë që e para ka kriju qejtë dhe tokën dhe i ka folë njerëzimit nëpërmjet librave të shenjtë dhe pejgamberëve të tij. Ky është dallimi i madh. Mirpo, pastaj e shoshitën këtë gjë në kokat e tyre, u kthyen nga bindja në kokëforci dhe than: "Po ti e ke ditur se këta nuk flasin." Tani, ajo që u kthyen ishte kthim në interes. Mirë se po e dëgjojmë këtë djalë të ri dhe këto zotra zvlen. Ne ku shkojmë? Për këtë arsye e kanë kundërshtuar dhe pejgamberin Muhammed a.s. Kur i thoshte Zoti jo një dhe ato kishin 360 idhuj në qabe, të cilët dy herë në vit u bëshin festa dhe u fitonte leku madh, ato thanë 360 idhuj na japin lek, i Zot nuk e dihet ç'na jep, o shumë pak. Se ishim mësuar me shumë zotra në konceptin e atyre të vogël. Dhe e njëjta gjë, në qoftë se një minorancë tha që kemi ne gabim dhe ky djalë i ri paska drejt, shumica reagoi dhe tha jo, se ne po dëgjojmë atë morën fund. Dhurata s'ka, lek s'ka, privilegje s'ka, të mira s'ka dhe ne bëjmë si masa e thjeshtë. Atëherë pyeti njëri çfarë të bëjmë dhe pastaj vim ke konkluzioni. Ai tha për Ibrahimin a.s. apo adhuroni pra në vend të Allahut, asish nuk u sjellin kurfar dobi ose dëmi? Me det për ju dhe për ata që i adhuroni pos Allahut, pa nuk po kuptoni? Atëherë ata than, digjeni atë për Ibrahimin dhe një ndihmojni Zotat tuaj, nëse doni, tu ndihmoni. Pra, Ibrahimi a.s. gjeti terenin. E para i dha argumentin që se shkatroi idhullin dhe e dyta i tha që është koha për të kthyer këtë Zoti. Interesat e tyre, kokëforësia e tyre, mendjemasia e tyre shejtaneske nuk e dëgjun, edhe than ekzekutojni edhe ta vrasin. Dhe nuk u diskutu më asgjë tjetër përveç se si do ta vrasim këtë njerëz që ta bëjmë shembull, që asnjëri mbas këtij mos të menojë më që të bëjë diçka me zotrat ton ose të na prishë traditat tona ose të na zbardhë të vërtetat që s'duhet zbardhen. Se një elit që mashtron e ka të merr të dalë dikush që t'ia zbuloj ato mashtrime që janë. Dhe Ibrahimi a.s. ja bëri thërmis zotrat e tyre dhe ato thëshin prap të kthehemi ke zotrat ton. Pra ishte thjesht duke mashtru veten për interesat që ato i kishin. Se edhe ato nuk i besojshin më, as nuk kishin besu vërtetësisht, se çfarë mund t'i besosh një statuje, por ideja është nuk donin tani fare të guxonte dikush t'ia prishte interesat. Dhe ran dakord gjithë që për këtë person që ka bërë diçka kaq të madhe që na trazoi mendjet e njerëzve, që i futin mendime njerëzit për diçka tjetër, për një zot që qeka i qeve dhe i tokës, duhet i dënim shumë i madh. Dhe dolën konkluzionin që në mesin e njerëzve ky djalë i ri duhet djeg. E lezove harriku. Do të vazhdim më poshtë? Po, edhe pak. Atëherë ata thanë, digjeni atë, Ibrahim, dhe ndihmoni Zotat tuaj nëse doni të ndihmoni. Por ne i thamë, o zjarë, bëhu i ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin. Kjo ishte. Ato vendosën që ta ekzekutojnë, edhe ta bëjnë shembull që nuk kishte bërë për njëri tjetër.
dietare dhe komentusit e mdhejt Kuranit, Ibn Kethiri, Tabariu, I gjithë komentusit e mdhejt Kurtubiu, kanë thënë që e ndezën në një vend, në një fushë të madhe, një zjarë o zot për nga madhësia, për nga nxehtësia dhe për nga flakët. Nuk ju afroje dot nga nxehtësia dhe kanë bërë që ta hidhin Ibrahimin me katapult, pra nga larg se nuk ju afroje dot zjarrit. Dhe e zhveshën, e vendosën në katapult, që mos kishte as rrobë që t'u dishte në fillim, po t'u dishte direkt te pejgamberi Ibrahim dhe pejgamberi madh, e moshi 20 vjeçare. Bëhen gati, edhe gjithë populli duke e parë, edhe gjithë njerëzit, edhe familja vetë, dhe baba I vetë ishte I knaqë, si I kështë thonë do të gurzoj po vazhdove kështu, vetëm se po I fliste, imagjinote që kështë thy idhujt ishte akoma më shumë që duhet ta ekzekutonin, dhe po pristin gjithë që të ndoste djegja Ibrahimit e të mbyllë të çështja përfundimisht. E vendosin dhe e hedhin Ibrahimin për zjarë. Në kohën që Ibrahimi, alayhi salam, hidhet, I shkon Gjebrail Amini. Krye Engjëll. Dhe në këtë vështirësi kaq të madhe, I thot, unë kam marrë nga Zoti, ose a ke nevojë për ndim. Dhe Ibrahimi, alayhi salam, në fragment sekondave, I ka thonë, jo për ty. Drejt. Deri në këto nivele, shumë I ri, po shumë I sinqert, shumë I devotshëm, shumë I mençur, shumë I përkushtuar nga I madhi Zot. I tha Gjebrail Emini, pra ishte duke ranë zjarë për të vdek, tha, a ke nevoj për Gjebrail Emini për mu? Tha, për ty s'kam, për të madhin Zot po. Dhe ka thonë fjalën e famshme, lutjen e famshme, hasbi Allahu, ose konceptin e famshëm, hasbi Allahu ni me lëvakil. Sa mbrojtës I mirë është Zoti, dhe sa I mirë është ai për t'ju mështet. S'kam nevoj për tjetër, ai që e njef Zotin. Si tha nu, a.s. e kemi thonë, ini me glubun, fantosir, tha u më vërte, mundën këto, e po ti je, më ndimo. Dhe po që e Zoti, gjithë bota me qenë këtej, s'ka asi problem. Sa jemi gjallë, është I madhi Zot. Do japim shpirë, dhe shkëm ke I madhi Zot. Do dalim ditë gjykimit parat madhi Zot. Gjenetin është ndort madhi Zot. Gjenemi ndort madhi Zot. Para se të vishim në egzistencë, vetëm ajo ditë që do vishim. Në barqet e nënave tona, na formësoj si desh. Na krijoi gjitha kushtet, dalim nga barku nënës, na I garantoi gjitha. Me qumshin e nënës, me ushimet e një pasnjësh me kurrit e mi shkojmë 2 vjeç, ky është Zoti I gjithësisë. Ibrahimi a.s. I kishte medituar thellë dhe e ditë që ai që krijoi qiell dhe tokën ka problem me shpëtu Ibrahimin a.s. me na shpëtu neve në një vështirësi. Ai është sunduesi suprem dhe I gjithfuqishëm, I gjallë që zdes kurr. Tha Gjebrail për ty nuk kam nevojë, edhe automatikisht bën zjarr. Kur në fragment në sekondit që po binte në zjarë, po ndante fragmenti sekondit për të ra, I madhi Zot ka dhënë një urdhër. Ka pas I madhi Zot gjitha format për ta shpëtu. Si donte ai. Ka thënë, ja naru, e lezove ti marf, kuni bërdën vë selaman ala Ibrahim. O zjarë, bo I ftohtë dhe I pajshëm për Ibrahimi. Thojnë komentusit e Kuranit, në këtë qast, jo vetëm zjarë aty, çdo zjarë në botë është bo I ftohtë dhe I pajshëm. S'ka pas zjarë në atë sekundë që dishte diçka në botë. Çdo zjarë në botë është bindë I urdhrit sundjusit suprem të universit. Jo vetëm zjarë që do binde Ibrahimi, po thonë gjithë zjarët e botës, sa do të mdhaja, të vogla, ku do që ishin, u bënd ftohta dhe të pajshme. Për qastin kur ka ra Ibrahimi a.s. dhe ashtu si që kishin lidhur dhe e hodhën, ra dhe rinte. Edhe njerëzit u çmendën. Ka shku nëna vetë. Pritë se po digjet s'ka, pritë se po digjet s'ka. Filoj duke u paksu zjari, Ibrahimi a.s. aty. Do ishin me bo shembul, thotë, edhe I këshu dhëtë Kurani, edhe është ndoshta, edhe deshën, është në të ajet, dhe deshën t'i bëjnë ati intrigë, dhe ne I bëjmë ato njerëz vegjil. Këshu ka thonë, deshën t'i bëjnë dashmi tim intrigë, ne I bëjmë ato njerëz vegjil shumë. Sa edhe zjari nuk e komandojshin do të më. Dhe ka një transmitim, një koment Kurani që thotë është afru nëna vetë nuk besonte. E ka pa, djalin e vetë nuk ishte djeg. Dhe I ka thonë I gjo, po ta them birë. Ka thonë fol nën, ky zot që besok e ti, zot I mirë që e ka. Sa zdoj që zjarë I kështu, nuk e besoj prapë, imagino sa ishin të mpim nga mentaliteti asaj kohë, por I gjo dha ta them birë. Tha folo nën, tha ky zot që besok e shumë I mirë që e ka. Dhe thotë Ibrahimi a.s.
mrapa shumë se ka jetu gjatë. Kanë thonë, na thuj, kur i ke pas ditët, ose ato orët, ose kohën më të lumtur, tha kur kam qenë zjarë. Se ja boni Zoti, ajeti thot, të ftohtë dhe të paqshëm. Thot, i kanë thonë, kur e ke ndjerë lumturinë më të madhe? Që ke qenë në gjendjen më të madhe, më të mirë, më të fuqishme, ka thonë, kur Zoti e ka bo zjarin të ftohtë dhe të paqshëm për mu, ato kanë qenë relaksi më i madh që kam, një nga relaksit më të mëdha që kam jetu në jetën time. Edhe i madhi Zoti e shpëton pejgamberin e madh, që sa herë ne flasim për të, na mbushet zemra dhe shpirti me iman e me besim, sepse atë e bëri Zoti baba të pejgamberllëkut dhe pishtar ndriçues njerëzve të devotshëm. E zgjodhi si dashurin e vet dhe me zgjedh Zoti dashurin e vet, çdo dashuri pastaj bjen tokë. Dhe këtu mbyllet, besoj, fragmenti i on për sonte, se pastaj sundimtari aty vendit do ta thrasi për ta taku, sepse ishte bo problemi madh mbasi shpëtoi nga zjarri. Ajo është për serinë e radhës, për të doja të bëjë një pyetje me që jemi tek pjesa. Atëherë shikojmë dy paralelizma. Ibrahimin vetëm kundrejt një populli që edhe përveç Moses ishin më të mëdhenj se ai në mosh. Shikojmë mençurinë e këtij Ibrahimit, domethënë alayhis salam, që arriti t'i kapte matë. Edhe ato shkun deri aty sa thanë, këtu është... E pas kemi ne. S'kemi më që a bëjmë vetëm t'a diegim, sepse me argumenta nuk e mund që ndotë. Të më thonë, ishte i shoqëri e tërë, me shkencëtar, me filozof, me njërës të menqur, me klerik, me popull, me intelektual, në dialog nuk ja dilë që ndotë. Sepse formati se si Ibrahimi a.s. e krijoi, ishte më vërtet nivelit lartë. Kanë thonë shumë prej ulemave të islamit e shumë libra e përmendin që historia e Ibrahimit alayhis salam i bën me turp musliman të kësaj kohë. Atë dëshirohet pyesja. Që shikojmë një djalosh kaq të ri dhe kaq të përgatitur, kaq të mençur, edhe kaq të edukuar sepse nuk ofendoi për asnjë moment aty. Absolutisht. Vetëm argumenta. Dhe duke e thirë babajin babush, e duke i thonë poblit, du vetëm të udhëzojni këtë Zoti vërtet. Edukate për sosu, për shofim sot që ku jemi është neve. Është e vërtet që... Sepse po flasim për një të ri që ju thatë mund t'ishtë dhe në 20 vjeç. 18, do në gjithë jo skenë ka ndonë nga filimi që ka thirë babajin e vetë, deri sa ka ndash t'a djegin në zjarë, ka qenë 18 dhe 20 vjeç. Përse nuk jemi ne aty ku duhet? Ose masat e muslimanve të thetë mund t'ketë një divit që shkëgjenë? Sepse nuk për e ndjekim. Pejgamberi Muhammed a.s. është pejgamberi më i dallum i Zotit. I arriti gradat në mënyrë normale deri sa i kaloi dhe pejgamberët e mëdhej, duke ndjek rrugën atyre. E thamë një natë, ulaike alladhina hadallah, pejgamberi, ku ja përmen e emra, thotë Zoti, i thotë pejgamberit Muhammed, këto janë ato cilët i udhëzoi Zoti, rrugën e këtyre ndiqë. Vetë pejgamberit Muhammed i ka thonë diqë rrugën e pejgamberve më përpara. Dhe tani ato ishin gjithë ngarë, kush nga pejgamberet e mëdhej, nga 15 do u bote më i madhi. Ngarë në veprat mira. Pejgamberi Muhammed a.s. ka thonë, kur thirret e zani dhe mbaron e zani, boni një lutje. Dhe lutja është, eti Muhammeden wasile wal fadile. Jepi Muhammedit wasilen dhe fadilen. Fadilen dhe thot fadlin mirësin që i jep ti pejgamberve, kurse wasilen, ka një shpjegim. Çdo musliman që ndigjon ezanin është mirë ta bëj këtë lutje për pejgamberin. Jepi wasilen. Wasilja është, janë xhennetet, më i madhi xhennet dhe më i larti, që do hynë më devotshmit është Firdeusi. Në Firdeus janë shkallët, shkalla më e lartë që është vetëm i fron, s'ka tjetër, është quhet wasile. Dhe Ibrahimi a.s., Nuhu a.s., Isai a.s., Musa a.s. dhe pejgamberi a.s. kanë synu gjithë në përmjet devoshmërisë dhe veprave të mira kush do arri më lartë. Dhe pejgamberi ka thonë i metit vetë lutuni që ta arri unë. Kjo ka qenë gara e tyre. Neve sot duhet të ecim rrugën e tyre. Sot një musliman duhet të jetë i mençur. Sot një musliman duhet të jetë i logjikshëm. Sot një musliman duhet të jetë i pastër. Sot një musliman duhet të jetë i rregullt. Sot një musliman apo muslimane duhet të jetë durueshme. Sot një muslimane duhet të jetë sjellshme. Sot një muslimane duhet të jetë logjikshme. Sot një muslimane duhet të mbështetet Zotit dhe jo ta shloj veten në botën e pasioneve të meshkujve. Sot
të gjithë neve të ndjekim mençurin, moralin, sjelljen, butësin dhe dëmshurin që kishte Ibrahimi a.s., ne musliman do ishim tjetër. Musliman që Zoti i ka dhënë mundësi dhe vullnet që të studiojnë, le të studiojnë sa më shumë për besimin, për shkencat e ndryshme, për informatikën, për degët e ndryshme që e çojnë njerëzimin përpara. Ky është Islami që na mësoi neve i madhi Zot dhe për Ibrahimin thotë ishte nga dishmit në aspektin fetar. Por dije janë të gjithë shkencat e tjera që studentët dhe studentet muslimane e kanë për detyrë të studiojnë, të mësojnë sa më shumë që dalin në jetë edhe për të mirën e tyre, edhe për të shëndrit dhe për të qenë në rrugën e pejgamberëve dhe profetëve. E zauru komplet. Pjesa parë. Sepse pastaj jo, kisha për pyetjen që bëra për pjesën e muslimanëve sot. Nëse do kishim një pyetje, sa jemi? Sa minuta na ka shkuar? Interesante është edhe fakti që në një moment tepër të rrezikshëm për jetën e tij, u drejtua Zotit të fuqishëm dhe jo engjëllit Gjebrejl, që është një nga më të mëdhenjtë e krijuar. Po thuaj se më i madh. Pra, vetëm që ratek te zjarri, po edhe si shtande më përpara që ishte edhe larg, distanca ishte shumë e largë sepse zjarri dishte. Atëherë nuk është dëmtu fizikisht kur ka rënë. Pajshëm. Kuptimi i pajshëm ishte që ta mbronte, mos kishte asnjë lloj problematike. Tani, pse refuzoi Gjebrejl Aminin? Pse refuzoi kryeangjëllin e madh? Sepse njerëzit pejgamberët dhe njerëzit më të devotshëm nuk e kanë problem me vdek. Pejgamberi ton Muhammedit a.s. kur u mbyll ajeti fundit i Kuranit, i ka ardhë Gjebrejl Aminin. Dhe i ka thonë, o Muhammed, a do të jetosh sa të dush, apo donë të shkosh ke Zoti se misioni mbaroi. Dhe pejgamberi a.s. ka zgjedhë që të hiki ke Zoti dhe të vdes se sa të rritë e mua akoma në këtë botë. Duke qenë i bindi 100% ke i madhi Zot, dhe duke qenë i 100% që do shkojnë në xhenet, është si njeriu në këtë botë që i ka disa kushte, po i kanë thonë për shumë më mirë, a do shkoj? Do shkoj. Pra ke një jetë normale dhe të thonë do shkosh filan vend, po aty është xhenet, do ti kesh gjithë ato mirat. Normal, dhe në këtë botë nga i vend që është më pak i mirë shkon ke i vend që është më i mirë. Pejgamberi kanë pa gjërat me sy. Për ne herë pejgamberi jon tha, "Ti u tregoj për besimtar të fuqishëm." I thamë po i dërgumi Zotit, tha ato që do besojnë pam pa mu. Jo ju tha se ju po më shikoni, e keni pejgamberin me disjush, ato që do vinë, që do studiojnë, do mësojnë, edhe do besojnë. Tha ato nuk e shojnë pejgamberin si që shifni ju. Dhe pejgamberet, përda Ibrahimi a.s. i tha për ty s'kam nevoj, ja lejt madhit Zot. Sa ndimës i mirë, tha është Zotit, dhe ati i jam përshtetur plotësisht. Zotit desh e shpëtoj, mund të kështelon, mund drote jetë, prapa je kështë gjennetin e sigur. Pejgamberet dhe pak nga njerëzit e devotshëm, pak, sepse është gratë shumë e madhe, nuk e kam pas problem për të vdekur, kurse pejgamberi jonë Muhamedi a.s. do të me ikë Zoti kur e mbaroi misionin. Pra ka edhe më lartë, që duan të ikin kur i vjen koha edhe me ilona fat me jetu në këtë botë. Kështu ka qenë çështja e pejgamberëve të mëdhoj, edhe atyre që Zoti i bekatoi me të mirat e veta. Qose kanë gocat ose të fillojmë dua edhe i lutje. Apo je zavrum ato që ndoshta ju ka shkuar në mend. Kështu që do përgatisim për herës tjetër kur të flasim për Ibrahimin alayhis salam. E kanë gocat se sot i kemi hyrë në hak se s'kan bë asnjë pyetje. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimet shumë të mëdha ti bëjmë i madhi Zot, të qofshim fal. Falënderojmë për çdo të mirë që na e dhe. Falënderojmë i madhi Zot që na solli në ekzistencë. Mos kishte dëshiru ti i madhi Allah. I madhi Zot që krijove qiellin dhe tokën, ne nuk do të ishim fare ekzistent. As nuk do të ishim krijuar, as nuk do të kishim emër, as nuk do të kishim ditë kur kemi lindur, as nuk do të kishim pasur nënë, babë, vllajë, motër, bashortë e fëmijë. Qofshim fal që dëshirove që erdhëm. Na krijove, na formsove siç dëshirove në barqet e nënave tona. Faleminderit dhe mirënjohje të pakufishme i madhi Zot për këto të mira që ke bërë ndaj nesh, ndaj gjithë njerëzimit. I madhi Zot, faleminderit shumë nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës që na ke bërë neve të mundshme ti përfitojmë mirësitë të tuaja të pakufishme që nga koha dhe dita e parë që lindëm. Që nga oksigjeni që thithëm, që nga ushqimet që i shijuam, që nga rujtja i madhi Zot që na bëre kur ishim fëmijë se shumë prej fëmijëve dëmtohen, ndoshta ndrojnë dhe jetë,
Dhe ja ku jemi i madhi, Zot qofshim falë sot në Ramazan të begat. Dhe jemi të bindë më shumë se kur, që nuk na e dha jetën deri në këtë natë që po flasim të Ramazanit vetë se ti. Faleminderit dhe mirënjohje të pafund me i madhi, Zot qofshim falë. Lutemi që këto ditë që po agjirojmë, namazin që po falim, Kuranin që po lexojmë, veprat e mira që po bëjmë na i pranoj madhi Zot dhe i kënaq me to. I madhi Zot qofshim fal, jemi njerëz gabimtar. Gjithë secili prej nesh më shumë apo më pak bën gabime, na i fal gjitha gabimet në këtë muaj të madhushëm të Ramazanit. Ti ke thonë nëpërmjet pejgamberit alayhi salam, kush në Ramazan agjiron dhe falet dhe shpreson që Zoti do ta fal, unë ja fal gjitha gjinafet. I madhi Zot çdo natë na fal gjinafet dhe çdo natë ti shpëton njerëz nga zjarri i xhenemit, na shpëton edhe nga zjarri i xhenemit. Fali, mëshiroj, lartësoj dhe begatoj dhe fisnikëroj baballaret edhe nana tona. I madhi Zot qofshim fal, njerëzit afërt tonët që kanë ndryshuar jetë përpara nesh dhe ne jemi drejt rrugës për çku ke ato. Ndriçoja shpirtin atje ku e kanë. Boj ato nga banorët e xhennetit Firdevs, ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. I madhi Zot, të kërkojmë që të na mbulosh me të mirat e tua të pakufishme. Të na japësh mirësi që nuk shterojnë kurrë. I madhi Zot, të lutemi këtë natë Ramazani, të jemi gjithmonë në kujdesin tëndë. I madhi Zot, lutemi në Ramazan, në bën që të shtojmë sa më shumë veprat e mira. Në mundsoj, i madhi Zot, të jemi sa më largë veprave të këqija. Në jebi madhi Zot në këtë Ramazan të begat dashuri të pakufishme për madhështinë tënde. I madhi Zot, në mundsoj të duam njerëzit që duan ty, dhe të kemi dashuri të madhe për veprat e mira që na afrojnë tek ti. I madhi Zot, largo prej nesh smirën, zilin, urrejtjen, çdo të keqje i madhi Zot. Largoje prej nesh mendimallsin. Largoje i madhi Zot çdo të keqje e cila e ka plon njeriu. Lutemi i madhi Zot na jep neve cilësitë më të mira. Na bën neve të ecim rrugën e pejgamberëve tu. Na bën i madhi Zot neve nga devotshmit dhe nga dashurit e tu për cilës ka frikë për to edhe dëshpërim. I madhi Zot me fuqinë tënde ndaj krijesave. Me diturinë tënde të pafundme. Na mundso të jetojmë kur jeta është e dobishme për ne. Dhe çasti i vdekjes ton tjetë në kohën që është më e përshtatshme i madhi Zot për tartë këty. Na bën i madhi Zot kemi friktin dukja në fshetësi. Na bë të matur kur jemi të pasur dhe kur jemi të varfër. I madhi Zot na bën neve nga njerëzit që i ke dhënë mirësi që si ndërprejët kur. Dhe begati i madhi Zot që nuk shteron kur. Të lutemi i madhi Zot na bën neve të knaqur me atë që na cakton. Shumë gjusë i madhi gjithësisë na mundëso neve që mbasit vdesim gjem paqe dhe në mirësin e përjetëshme. Shumë gjusë i madhë supremi këti universi, na mundëso të knaqemi pa fund me pamjen tënde në gjenet. Na botë përmaluar për takimin me ty. Ta harim këte i madhi Zot pa vërshirësi dhe pa sprova. I madhi Zot në zbukuro me bukurit e mdhaja të islamit dhe të besimit dhe na bën neve të udhëzuar dhe udhëzues. Shumë gjusë i madhi gjithësisë të lutemi ty të na mbrosh që të na largohen të mirat që na ke dhënë. Të lutemi ty që mos na vi dënimi për një hershëm. Të lutemi i madhi Zot mos ta ndryshosh gjendjen tonë që nga me shëndet të smuremi dhe nga të lumtur i madhi Zot ne të shkatrohemi. Të lutemi i madhi Zot mos bëjmë asnjë veprim që na ka plon në hidhrimi jot. I madhi Zot na jep të mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit, na fal neve, familjet tona dhe gjithë imetin e pejgamberit Muhammed alejhi selam, amin, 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 ja rabbel alemin. Zoti ju shpërblef që gjithë, insha Allah.